Jemi rikthyer në studio, ndërsa në këto minutat fundit të pjesës së dytë të emisionit Mirëmëngjes Shqipëri, sigurisht që ne do t'ia dedikojmë gjyrësisht një bisede referuar fakte edhe me alarmin së fundi, bërë dije edhe nga Organizata e Kombeve të Bashkuara se përket edhe valës së të nxehtit afrikan, i cili duke se çdo vit më shumë intensifikohet dhe ne do të jemi përball këtij rreziku. Krahas temperaturave të larta nga ana tjetër shtohen kështu edhe problemet tek njerëzit, të cilët nëse nuk marrin masat e nevojshme sigurisht për mbijetesën, sigurisht do të ketë edhe pasoja fatale. Ne do të mundohemi që t'i japim një kënd vështrim tjetër në rast se konstatojmë si rjedhoj e temperaturave të larta një qytetar i cili shpreh nevojën dhe dëshirën për të ndihmuar apo ka nevojën emergjente për të ndihmuar nëpërmjet bisedës së bashku me Kristian Cura, koordinatorin ndihmës së parë të kryqit të kuq shqiptar, ne do t'i japim kështu disa mesazhe dhe udhëzime se si duhet të reagojmë. Mirëmëngjes, mirëserdhë. Mirëmëngjes. Faleminderit për ftesën. Mirëmëngjes Kristian, faleminderit që jeni me ne në fakt për t'i dhënë ndihmë të gjithë qytetarëve, të cilët jo vetëm në Shqipëri, por tashmë në të gjithë Evropën, në të gjithë botën duket sikur kanë ndryshuar pak gjërat sa i përket sistemit që po jetojmë së fundmi, shumë nxehtë, gati të papërballueshme për organizmin e njeriu. Cilat janë ato këshilla kryesore kur vjen puna tek qytetarët dhe për jetimin e valës së të nxehtë, cilat duhet të zbatojnë këtë ditë? Absolutisht është e drejtë ajo që thatë ju, që tani është kthyer në një trend që sa po vjen vera dhe temperaturat arrin një farë limiti, ne presim këto valë të të nxehtit, që janë intensifikuar dhe padyshim një nga faktorët është dhe ngroja globale që ne thjesht e themi, thjesht si jargon, por që pasojat po i shohim vit pas viti. Dhe kështu të gjitha shoqatat e kryqit të kuq apo gjysmënës kuqe në botë janë sensibilizuar me këtë kaos dhe janë duke bërë aktivitete dhe duke sensibilizuar qytetarët që të ndjekin disa këshilla që në duke janë shumë të thjeshta, por që vërtet në njëherë shpëtojnë jetë, sepse pasojat e valës së të nxehtit në organizme njëriut janë vdekjeprurëse. Me 1% si kur të rritë temperatura e mjedisit mbi temperaturën në trupit tonë, rritë me 4.5% edhe probabiliteti për smundje kardiake, smundje që lidhen me aparatin e frymarrjes, kështu që të gjithë duhet ndjekin disa këshilla shumë thjeshta, që ne i themi njerëzve për shembull të evitojnë daljet në orët e pikut, që themi që mund të jenë nga ora 11:30, 12 deri në pas orës 4-5, sepse këto temperatura janë shumë të larta dhe e ndjejnë dhe njerëzit thonë që nuk marr dot frymë dhe kur eci. Domethënë aq mbytse është kjo valë. Tani, dakord, Kristian, të ndërpres pa këtu, gjithnjë mesazhi dhe sugjerimi që bëjmë ne është të evitojnë pikërisht oraret e pikut, por ka qytetarë që në këto orë janë të kushtozuar, janë të detyruar të qëndrojnë në punë edhe në ambientet pafavorshme ku drejt për drejt rrezet e diellit mund ndikojnë, po themi. Patjetër, po. Kjo është një gjë që ne themi te kategoritë që janë më të rrezikuara, janë punonjësit e terrenit ose ata që janë gjithkohon të ekspozuar nga temperaturat e larta. Këta janë tre rregulla të harta që duhet ndjekin jo vetëm këta persona, por të gjithë. Është e para pi ujë, pra mos e lejo trupit të dehidratohet, pra hidratohu gjatë gjithë kohës. Gjej hije, pra kjo është sepse në hije temperatura bie me njëherë me 1 ose 2 gradë dhe pusho. Pra, merë pak kohë për të pushuar, sepse një punë intensive në teren gjatë gjithë kohës në to temperatura, për, edhe si kur të persistoj për 3-4 orë, është e dëmshme për organizmin. Dhe pasaj shfaqen këto shenjat e që ne i trajtojmë në ndihmën e parë, që janë rastkapitja ose goditja nga nxehtësia, ku fillon personi ka marrje mendsh, vjella ose nuk qëndron dot në këmbë, ka një lëkurë shumë të zbet, që sigurisht është një gjendje që nëse ndodh do pak kohë që të rikuperoj, nuk është se ai do të pi ujë në atë moment dhe çdo gjë do të rregullohet. Pra do disa kohë që të rregullohet, kështu që kësa kategorie në mënyrë absolute, të moshuarit mbi 65 vjeç që janë kategori në risk shumë të lartë, edhe për shkak të smundjeve bashkëshoqëruese që kanë, dhe fëmijët e vegjël, këto janë dy kategori që në mënyrë të ngjashme temperatura e tyre trupore do pak kohë që të stabilizohet, pra nuk stabilizohet si tek një njeri i shëndetshëm larg kësaj moshe. Dhe për shembull gratë zëra, gjatë ose nënat e reja, gjatë kohës janë duke ushqyer fëmijën me gji,
probabiliteti për dehidrim është shumë i lartë. Kështu që i themi gjatë gjithë kohës duhet të pini ujë, të hidratohen. Këto janë kategoritë më në risk. Pastaj sigurisht që nuk ka njerëz përjashtuar nga vala e nxehtë dhe pasojat e saj në organizëm, kështu që të gjithë njerëzit duhet të ndjekin këto këshilla thjeshta. Fakt Kristian, ti bën një pasurim shumë mirë sa i përket kategorive që preken, por gjithashtu vlen për të theksuar në fakt edhe një sektor i cili është nga më të zhvilluarit në Shqipëri, ku për fat keq nuk merr asnjë pushim siç është sektori i ndërtimit. Edhe në këtë rast ne jemi dëshpitar të çdo dite që shohim në fakt punëtorë që punojnë në skela në lartësi të mëdha mbi të gjitha në këto temperatura të larta, kështu që kam përshtypjen që edhe një pjesë e vëmendjes sonë duhet shkojë patjetër tek ata. Por marrim rastin konkret të kryqit kuq shqiptar. Në dienin tonë ju jeni çdo ditë në terren, përpiqeni që t'i vini në ndihmë çdo qytetari, qoftë nga ana e sensibilizimit, por nga gjithashtu nga ana e informacionit, por edhe duke dhënë ndihmën e parë për çdo rast. Absolutisht, neve në bashkëpunim me element lëvizjes në kombëtare të kryqit kuq, jemi gjatë gjithë kohës koherencë edhe me shoqatat e tjera të rajonit ose të gjithë vendeve që janë prekur nga vala e nxehtit dhe ajo që nuk urojmë, në çfarëdo lloj rasti janë zjarret, sepse ajo është pasoja më alarmante që e kthen situatën në një dizastër ose një katastrofë që ne e quajmë. Kurse në aspektin tjetër, pra të problemeve shëndetësore që shfaqen në popullat, neve jemi gjatë gjithë kohës duke parë pak a shumë trendin e temperaturave në qytetet e Shqipërisë dhe fal degëve tona që janë 38 qytete, jemi duke bërë aktivitete të shpërndarjes ujit të pishëm për kategoritë më të rrezikuara, siç mund të jenë personat me aftësi ndryshe ose të moshuarit ose fëmijët e vegjël, dhe duke shpërndar mesazhe. Këto mesazhe që po shpërndajmë dhe sot këtu. Pra, që lutem shkoni në shtëpi, qëndroni të freskët, aerosni shtëpinë gjatë orëve të natës, sepse dhe gjatë gjithë kohës në efektin e kondicionerit nuk është e shëndetshme, ne e dimë. Kështu që po mundohemi të bëjmë diçka për të ulur sa më shumë të jetë mundur pasojat në popullat, por njerëzit duhet të jenë dhe vetë pak të vëmendshëm që të ndjekin këto rregulla. Tani, Kristian, a jam mjaftueshëm gjitha këto incentive të ndryshme, qoftë nga misionin që ka kryqi kuq, po nga ana tjetër shpesh masa disimin e gjuese nga struktura shëndetësore etj. Të qeverisë për ta përballuar. E bëj këtë pyetje sepse jo më larg se javën e kaluar, vendi fqinj i yni në rajon Maqedonia e Veriut, me një vendim të qeverisë, përcaktoi orën si rrjedhje e temperaturave të larta të punës të administratës publike të kopshteve të çerdheve, pra deri në orën 13. Pra një masë e cila disi kjo qeveri mendoj se mund të lehtësohet në përballimin e këtyre temperaturave. Duke marrë faktin që ne jemi organizatë humanitare dhe ajo jo, që ne mund të bëjmë... Jo, po them se i keni ju të drejtëm, por po bëjmë një krahasim që incentiva e kryqit të kuq, nga ana tjetër disa masat shkëputura me krijimin e ndoshta e këtyre qendrave të vogla shëndetësore etj etj, janë mjaftueshëm për të përballuar apo jo? Sigurisht, merren dhe masa sipas gravitetit të situatës që ne themi. Ajo që ne bëjmë për shembull se kryqi kuq shqiptar ndryshe nga organizatet e tjera është integruar në sistemin e mbrojtjes civile. Pra, sa herë prefekti i qarkut në çdo vend bën një mbledhje me gjitha strukturat qeverisë për shkak të mandatit tonë që ne jemi ndihmës të autoriteteve publike për çështjet humanitare në vend, mblidhem dhe diskutojmë që çfarë mund të bëjmë në rast se gjatë kësaj vere do kemi val të nxehtit apo në çështje gjatë dimit do të kemi përmbytje. Po këto janë në terma shumë të përgjithshme. Pra, që çfarë bën çdo organizëm, kurse në çështje situata agravon në një far limiti, janë ato protokollet që ne themi SOP-t, pra procedura standarde që në çështje temperatura shkon deri në kaq gradë, ne marrim këto masa. Dhe kryqi me masat e veta, qeveria merr masat e veta për administratën, për nëmbrojtje të fëmijëve. Por ju mendoni që deri tani është e përballueshme? Deri tani ne kemi thash, jemi në vëzhgim të këtij trendi, edhe mendojmë që kemi të bëjmë me një val të nxehtit, sepse përderisa këto temperatura mbi 36 gradë kanë persistuar për më shumë se një javë, edhe sikur 2 ditë të jenë, quhet valet nxehtit, jo më shumë se kaq. Dhe absolutisht sa më shpejt edhe më mirë të merren këto masa, aq më mirë dhe edhe për popullatën. Megjithatë, Kristian, ndoshta edhe për ta përmbyllur së bashku, gjatë kësaj fushate që ju keni ndërmarrë duke ardhur në ndihmë komunitetit qytetarëve, ju ka rastisur që të asistoni duke dhënë ndihmën tuaj të parë për sa i përket ndonjë rasti, si keni reaguar dhe ndoshta për ta kuptuar dhe qytetarët që mund të japin ndihmën e tyre derisa të arri, po themi, kryqi kuq apo autoambulancë? Absolutisht, në qoftë se ndodh që dikush të jetë pra viktimë valës nxehtit dhe të ketë një goditje ose raskapitje nga nxehtësia,
Gjaja e parë që duhet bëjmë për gjithë qytetarët, ashtu siç ne kemi uzuar dhe vullnetarët tanë, është që ta qetësojmë personin ta ulin në një vend të freskët ose me hije dhe të fillojnë atë dhënien e ujit. Jo pije me gaz, jo pije energjike, ju lutem sepse këto janë shumë të dëmshëm në aspektin që e dehidrojnë më keq trupin në fakt në vend që ta hidratojnë. Kështu që lajmërohet sa më shpejt ambulanca se mund të ketë nevojë edhe për elektrolit ose gjëra që ne nuk i bëjmë dot në rrugë, pra duhet mjeku të hapë ndihmën atë rast, por që në mënyrë absolute të ndalohet aktiviteti atij personi dhe jo ose mban dhe pak, vazhdo dhe pak punë ose të ecim dhe pak se mbas sa kalon, por menjëherë ta qetësojmë, ta ulim dhe të presim për ardhjën e ambulancës. Faleminderit shumë Kristian që ishe me ne. Shumë faleminderit, ju është kënaqësi. Faleminderit.